Manishi. Nuk e di, në Roma e njojnë fjallën falje, për të sinodit hynor me shenjtor të përvujtur, që lotët i huazojnë prej qilit e ne të dy napiklojnë në termini, në stacionin e ardhive iki dhe pakthim. Se me shikon e repë si një patrice, të grezon në dësyt e mi dëshirën e puthjes, si kur prisje të vinë të një shejtore, jo një njëri. Kam ardhë ndryshe nga peregrinet, ndryshe nga statuet e gurta në sheshin e Shën Pietrit, akoma me ndryshe nga papet katakombeve, kam ardhur të mardilë, e shpirtin të mbush me aromë krizantemash njerëzore. Daj të pyes, për të ardhje ndryshe, fjallën falje zemrat, a e njohin? Qanë Roma, terminin e shi, si statuet e lagura shejtoresh, ne të dy. Recitimi poetik nga autori Kolec Travojini.